Situata nuk e kemi shumë mirë tek emërimet, për vetë faktin se besimi qytetarëve nuk është ashtë i durë, dhe në momentin kur nuk po ka besim qytetarëve, po kemi edhe një ftohje të tyre, pastaj edhe një prire për të larguar nga Kosova. Kjo nuk i duhet Kosovës, aqma të i përku numëri popullatës po zbukllohet dita me ditës. A qëfar duhet të përqoj si mesaj, pa marësish se ndikon para 3 vite, para 4 vite, në momentin kur, ma shumë se 4 vite, kur jam vërë kryetari i kuvendit, kam iniciuar këtë iniciativë dhe kam bashkëbisëtuar së bashku me ambasadorin angles, që të kemi një iniciativë duke pasë parasysh se ankesat e publike ka qenë shumë të në emërimin pozicione publike, edhe ma heret që të evitohet kjo abuzim. Kjo ka qenë edhe një nga arsye ndërmarrjes sa iniciative dhe marrëveshje që institucionet publike, do të thotë Kuvendi dhe Qeveria e Republikës Kosovës, bashku me një institucion i cili mund tjetë ma prestigjios, duke qenë se për një kohë gjatë kena qenë edhe në një sundim të huj, ndoshta edhe kjo pjesa, hajde se po shkoj me të huj, ndoshta ta evitojmë këtë e prirën që të marë vetëm njerë cilët kanë afinitete matë për afërta me ne si parti politike, apo edhe ma ta për të me ne, e të kemi një përzgjedhje cila duhet jetë ma kualitative. Në fakt, ky projekt ka ecur 3 vite, ka pasur disa rezultate, cilat janë për të evidentuar, unë e falenderoj edhe kompanina angleze, por në që se flasë për besimin qytetar, në gjithë do matje, na po shumë se ka e zvoglim besimin qytetar në përgjithsi dhe në barës përgjithsive të institucionet publike. Edhe në agencionet pavarë, edhe në dërmare publike, po për fatë keqë edhe mrena vetë institucioneve tona. Do të thotë, ne duhet bëjmë edhe ma shumë. E qka duhet bëjmë ma shumë? A që duhet bëjmë ma shumë, duhet ta bëjmë ne vetë, ne Kosovarët. Duhet jemi ma përgjes. Para ligjit, para etikës, para qytetarëve tonë për vetë faktin, se ne mund të ndërtojmë këtë shtetë, ne mund të kryojmë besimin matë matë e qytetarët tonë, por një të nko ne mund të edhe humbim besimin e tyre. Për faktin se tash ne nuk mund të jemi shumë, unë jam edhe vetë kritikë, partia ime ka disa vite që është pushtet, por duhet ndalër kjo praktikë që kush e ka masa për të pushtetin me i punësu njerës të vetë. Nga partia demokratike Kosovës dhe parti tjetër. Pastaj nuk po luan disa për vetë faktin njësë po mërzitin edhe ka 3-4 vetë. Këta njerës do të ndalën edhe këta njerës kena mi ndalë. Unë inkurajoj shëstrin civile mediat, po dhe barësit e institucionëve, të regonë matë ngunëzishëm edhe matë zëshëm i ndalë njerës të tilë për arsye se kanë me në shkatru perspektivën tonë. Edhe kanë me në ikë shumë tri e treja. Imaginoni, mire tha këj kolegu i birë, një të patë një thonje shumë të mirë, ma tha vetë, po për e citoj. Imaginoni, sigur se tek shumë marë me të njëpë shumë edhe tek shumë jekë ma i linda kelmendi për i kampionatit. E shumë marë dikan një tjetër, e shumë qua atje kampionat olimpik, po kishë dështu. S'kishë marë medalje të artë. Një ajtë është, edhe kur me ndosëm njerës pa përgjetë shumë në për institucione. Ju barë si institucione, për kene parasysh të dhe një element. Në fund funit keni mja përgjithsi me etike në jupë, edhe familjare, edhe qytetare, po edhe ligjore në fund, para qytetare këti vendi. S'kime një mena e përgjithsi neve që a jemi betëm ndoshta barë si institucione ma lartë, ose që a ju në mërujmë, ju e mërujmë në një moment saktum. Kene parasysh. Bronë e ligjin, jep një mundësi njerëzit që të kenë shansat para parta, para ligjit, që ata që din, që mund, që janë të meqëm, që janë inovatorë, që kanë dëshirë, janë të rritur për me dhe shtetin, për me punu për shtetë, për qytetarë, jep një atyre mundësi që të marrin edhe petë përgjëtsia. Mos jep një mundësi vetëm atyre cilët kanë forcë, cilët kanë influencë, po flasë për shirë mu. Mos jep një mundësi për arsye se në fund ju do të përgjigje një vetë. Po thamë, edhe paralizi, po njëtë në ku, edhe moralisht. Për betë faktin se jemi shështëri e vogël, jemi betëm 1.6 milion banorë, besoj nuk jemi ma shumë qytetarë se cili e njëmë njëri tjetërin. Unë i falenderoj ambasadorit edhe njerë, kur në kjo është një përkraje e jashtë zakonshme ambasador, me gjithat në bazën filestare të marveshës është dashtër të përfshien edhe pjesë cilat kanë pasur të bëjnë,
me disa aborde ndërmarje publike, cilat nuk janë përfshira, po janë përfshirë në pakt për zgjedhje agjencio e drejtorit, më duket TKI-s, drejtorit policisë, gjithsesi dogana, cilat janë substanciale, janë ndishme për sovranitetin tonë. Këto nuk do duhet ishën të përfshira. Ndërmarjet publike do duhet ishën të përfshira. Për vetë faktin se si e zgjedhëm drejtorin policisë duhet merë përgjegjësi ne, bardhësit e politikës, sepse ndodhë diçka, ne e kemi përgjegjësinë. Në çfarë do rreziku? Qo drejtorit policisë, qo drejtorit doganav, por ndërmarjet publike do duhet ishte i përfshirë edhe ma shumë. Kjo është po flasë, kjo marrëveshje që unë nënshkru para 3 vite, do të thotë me pas parasysh, po ka mundësi edhe më përmisu edhe tani.